Spitali Ditor Kate ka tërhequr sërish vëmendjen e medjave italiane si një pikë referimi për turizmin estetik në Shqipëri, ndërsa 6-10 pacientët janë pikërisht nga shteti fqinj. I bashkohet studios doktor Skerdi Faria, mjek dhe administratori një klinike mbi kirurgjinë estetike për të cilën kemi kuptuar se është një fenomen në rritje dhe janë gjithmonë më shumë italianët që zgjedhin të shkojnë në Shqipëri për të kuruar pamjen e jashtme. CEO i këtij spitali, doktor Skerdi Lajt Faria, i cili këtë herë ka qenë i ftuar në Lasjetë si pjesë e programit La Aria Che Tira, ka shpjeguar edhe mënyrën se si Kate funksionon në fushën e turizmit estetik. Faria ka pohuar se gjithçka është e organizuar në një paketë të plot për ta bërë sa më komode të gjithë eksperiencën e pacientit, ku përveç ndërhyrjes, ekzaminimeve dhe kontrolleve, janë të përfshirë edhe fluturimet, transfertat aeroportuale, si dhe akomodimi pacientve gjatë ditëve të qëndrimit në Shqipëri. Në rastin e rimodelimit të hundës në një paket all inclusive ku përfshihen fluturimet, ndërhyrja, anestezia, qëndrimi në spital, akomodimi në hotel për 8 ditë për 2 persona, kushton 3000 deri në 3500 euro. Çmimet e avantazhuara nuk janë e vetmja arsye që i bën pacientët italian të zgjedhin Kate. Faria ka treguar se nga 30 kirurg të Kate, 27 janë italian, gjë që u mundëson pacientëve të kenë akses për takime apo konsulta edhe në Itali, në rast nevoje pas kirurgjisë. Ne kemi 30 kirurg, 27 prej të cilve janë italian, dhe kur një pacient duhet të ndiqet nga afër në Itali, kirurgët tanë janë të shpërndarë nga Catania në Bolzano. Sot, Spitali Ditor Kate është i vetmi spitali licensuar mbi kirurgjinë estetike në vend dhe është struktura më e madhe kësaj industrie në Europë.